pa çfat, Bloom. Bëje për ne. Pas teje. Nebula ka shumë besim te vetja e saj. Mjaft! Mos u shqetëso, Roxy. Unë e di mirë ç'po bëj. Stuhia elektrike! Jo, Bloom! Bloom! Po nuk ishte shumë argëtuese. Ku ishte gjitha ajo fuqi që unë burr kjo shoqja juaj? Ti e gjuajt e pamendje, Bloomi ka të drejtë. Ti je vetëm një frikacake. Bloomi humbi, mbajeni fjalën tuaj tani. Dhe jam e bindur se do t'rregojni më të arsyeshme, ose do t'ju luftoj të gjithave. Do të thuash ti gudulisësh? Çfarë? Ti? Po si guxon ti? Vazhdo, Bloom! Mendoj se do të jetë një ndeshje e vështirë. Duket se ajo zan ka mjaft burime energjie. Do pendohesh seriozisht për atë që bëre. Ruaje frymën më mirë, Nebula. Na këtë! Sot do ta zbuloni fuqinë e vërtetë të Nebulës. Do të jetë gjëja e fundit që do shikoni. Shigjeta e ngrirë. Ku ishim? Vazhdo të më tërheqësh vëmendjen me marifetjet e tua foshnjore. Ato janë të lodhura. Forca, Bloom! Shoqja juaj që ka më tryme nga sa mendoja. Ti mund t'ja dalësh. Forca, mos u dorëzo! Bloom, po të lajmëroj, dua ta akmerem ndaj magjistarëve më shumë se çdo gjë tjetër në botë. Ti po bën një gabim, nuk do të zgjidhësh gjë me këtë hakmarrje. Ku di gjë ti për akmarrjen dhe për urrejtjen? S'më mëson dot mua, vajzë naive. Ty nuk të kam mbyllur njeri për shekuj të tërë në një burg. Le pasaj të të mposhte dhe të poshtëronte. Zemërimi im kundër qenieve njerëzore është dhe më i madh. Ata nuk besuan më te ne, na dënuan me harres. Të lumt, Bloom! E dija se do t'ja dilje mban. Dorëzo, Nebula, tani mbaroj. Ti je vetëm një zanë e remendje madhe. Por çfarë? Marrja ime do jetë e fortë. Nebula ka dalë jashtë kontrollit. Ndalojeni luftëtarën tuaj përpara se të më shkatroj kullën e akullt. Kujdes, Bloom! Muri i akullt. Ti japim fund kësaj ndeshje. Mjaft, Nebula! Jam këtu, Bloom, po të pres. Zjarri i dragoj! Thua, mund të luftojmë pa akull fare. Ka kaq shumë akull këtu sa që askush nuk do ta shikojë ndryshimin. Mjaft! Sa e pakujdesshme. Kush e di sa mira njerëzve do ju bjerë në kokë. Po është nesh ka një qytet të madhe. Çfarë rastësie, ai quhet Gardenia. Jo! Jo! Është shumë larg. Duhet të përdor fuqitë e mia të reja dhe me të gjithë forcën që kam. Flaka e akullt! Jo, ajo arriti të shkatronte icebergun. Jo. Ura! Ja doli mban!
Blum, poshtin e bulën, duhet të respektosh marrëveshjen. Blum! Ndeshja ja argjoj fuqit. Morgana, Blum je bëri për mua gjithë këtë. Nëse asaj ndodh ndonjë gjë, nuk do t'ja fal kur vetes. Po ashtu edhe unë. Shoqja juaj e fitoi sfidën dhe ne duhet ta respektojmë marrëveshjen. Blum! Ti besoj me Roxit, ajo është e zonja dhe mëson shpejt. Ke të drejtë, Flora. Eja një zana të reja, ma tregoni sa të zonjat jeni. Ndalo Nebula, ti unë poshte, duhet ta pranosh këtë. Çfarë më mund? Ndalo tani Nebula, Zana luftoj me drejtësi, duhet ta mbajmë fjalën. Mirë se u ktheve, Blum. A je mirë? E po, nuk ishte as pak e thjeshtë, apo jo, vajza? Herën tjetër lërja ndonjë tjetre ta bëj këtë.